Autoritetet në Kosovë thonë se po bëjnë përpjekje për mes mekanizmave të ndryshëm të parandalojnë emrimin e zyrtarve me lidhje politike në për institucionet e pavarura. Institucionet e Kosovës nënshkruan për herë të tretë një marrëveshje mirëkuptimi me ambasadën britanike në Kosovë për të ndihmuar procesin e rekrutimit të bartësve të pozitave të larta udhëhecëse të institucioneve të pavarura. Në marrëveshjen e re është përfshirë përzgjedhja e kandidatëve dhe bordeve për 10 institucione të pavarura. Ambasadori britanik në Kosovë, Nicholas Abbott, tha se në shumë raste nepotizmi dhe korrupsioni në Kosovë shfaqet dukshëm gjatë rekrutimeve publike dhe sipas tij këto probleme nuk mund të zgjidhen nga jashtë por vetëm me vullnet politik. Ndërsa kemi pasur procese rekrutuese të suksesshme, kemi edhe përvojën e hidhur, kur, për kundër punës së panelit, vetë kuvendi, me shumicë votash, ka emëruar individ që nuk përmbushnin kriteret, duke i ditur mirë fili rezultatet e proceseve rekrutuese të mbështetura po nga një ku projekt. Në rastit të tila, do të reagojmë, si që edhe kemi reaguar, sepse një sjelje e til institucionale është të jetë dëmshme për Kosovën, por edhe e pandershme në raport me miqtë. Kryetarja Parlamentit të Kosovës, Vjosa Osmani, tha se marrëveshja është vullneti dyanshëm për të rritur transparencën në procesin e përzgjedhjes së personave në pozita të udhëhecëse në borde dhe agjenci të pavarura. Kuvendi i Kosovës vërtet përbëhet nga politikanë, mirë po politikanët të cilët betimin e tyre ditën e zgjedhjes e kanë dhënë duke thënë që do të punojnë në interes të Republikës dhe në interes të qytetarëve, duhet gjithnjë ta kenë parasysh që kjo Republikë dhe qytetarët që jetojnë në të, asnjëherë nuk do të mund të arrijnë mirëqenjen e duhur në qoftë se shkelen parimet e meritokracisë dhe të transparencës. Ndërsa kryeministri i Kosovës Abdulla Hoti tha se qeveria do të sigurojë transparencë të plotë dhe mos ndërhyrje në përzgjedhjen e kandidatëve për agjencitë e pavarura. Liromi pra nga jo mania edhe problemi nepotizmit dhe problemeve të rekrutimit. Ne do të kujdesim bashkë personalisht me ambasadorin që kjo marrëveshje të zbatohet pik për pik. Në Kosovë ekzistojnë rreth 30 agjenci institucionet e pavarura dhe procesi emërimit të antarëve të këshillave drejtues sipas ligjit duhet të kryhet në procedurë të hapur, transparente dhe konkurruese, ndërsa antarët e zgjedhur duhet të jenë të pahanshëm politikisht. Por ky proces është kritikuar vazhdimisht nga faktorët ndërkombëtar dhe organizatat e shoqërisë civile në Kosovë, të cilat thonë se në bordet e shumicës së institucioneve publike, ndërmarrjeve dhe agjencive të pavarura apo në kryet e tyre qëndrojnë njerëz që kanë të kaluar politike ose që kanë lidhje të drejtpërdrejta me partitë politike dhe kjo sipas tyre ka quar te politizimi i të ishajshëm. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.